Këshilli i Sigurisë së Kosovës ka mbajtur mbledhjen e rregullt ku diskutua për presionet e Beogradit ndaj pjesëtarëve serb të FSK-s. Kryeministri Ramush Haradinaj në një konferencë për media pas takimit shkurt ka njoftuar se ka thirrur mbledhjen e rregullt të Këshillit të Sigurisë së Kosovës për të diskutuar dorëheqjet e pjesëtarëve serb të FSK-s, si dhe presionet që Beogradi po ju bën atyre në vazhdimsi. Ai ka përmendur edhe kërcënimet si dhe sulmet ndaj pjesëtarëve serb të FSK-s. Megjithse ka pohuar se nuk ka cënim të përgjithshëm të sigurisë. Ju keni qenë beshoj edhe jeni ndjeni që për një kohë caktume raportohet edhe në media për sulme me armë, me mjetë shpërthyese që rrezikojnë jetën e pjesëtarëve të FSK-s serb, to në kaluamën kanë ndodhur veri, pastaj është raportuar edhe për kërcënime të tjera. Por shfundi ka rezultu me kërkesën për lirim nga FSK të një numri të pjeshtarve të FSK-s, serb të Kosovës, nga një rajon i Kosovës, që nuk është veri unë të rast. Shumica atyre në deklarimet e motiveve për lirim, ka paraqesin presionin e ushtrum direkt nga autoritetet e Beogradit zyrtar, qofte gjatë levizjeve të tyre në Serbi, pra ndalimin edhe marrin pyetje edhe kërcënimet për ta, për jetën e tyre, të familjeve tyre, familjarëve tyre, deri te edhe instrumente tjera që janë përdorë, përfshi edhe mekanizma tjera të institucione paralele që operojnë në Kosovë, të cilët pra e kanë zbatuar këtë agjendë të presionit, shantazheve, të kërcënimeve kundër pjesëtarëve të FSK-s, qytetarë serb të Kosovës. Haradinaj po ashtu ka folur edhe rreth asaj nëse këto presione të Beogradit vinë edhe si kundërshtim të transformimit të mandatit të forcave të sigurisë së Kosovës në atë ushtarake dhe forcë të armatosur të Kosovës. 10 pjesëtar të forcave të sigurisë së Kosovës nga komuniteti serb kanë kërkuar lirimin e tyre nga shërbimi javën e kaluar. Në fillim të këtij viti kishte edhe sulme me bombë ndaj disa pjesëtarve nga ky komunitet në veri të vendit.